Njoftimi i bërë nga inspektorati ndërtimor në Fier është konkretizuar me punën në terren, ku ka nisur heqja e tendave të cilat janë vendosur jashtë kritereve të caktuara nga bashkia. Në Fier janë rreth 145 objekte, kryesisht kioska, të cilat do të hiqen, duke i kthyer në këtë mënyrë hapësirat qytetarëve. Kemi nisur një aksion i cili konsiderohet që të lirohen të gjitha hapësirat publike të Fierit, duke filluar që nga karriget bllokojnë trotuaret, qoftë edhe vazët e lule për betoni, dhe gjithë fasadat e qytetit do të ketë vetëm një lloj çadre, me parametra të caktuara nga urbanistika, dhe gjitha llojet e çadrave kanë një ngjyrë jeshile dhe parametrat e ka caktuar urbanistika. Ne, të gjitha çadrat, të cilat u kemi çuar vendim dhe nuk kanë hequr, sot aksionin do të fillojë, janë rreth 145 objekte të evidentuara, të cilat ne do të heqim në vazhdimsi të aksionit. Gjatë aksionit të ditës së sotme pati reagime të ashpra nga ana e pronarëve të subjekteve, por situata ka qenë në kontroll, duke lejuar vijimin e punës nga ana e inspektoriatit.